Njëri nga Bulqiza është vënë në qendër të vëmendjes pas publikimit të disa pamjeve ku shihet duke kryer veprime të rrezikshme në rrugë, pas një kujdes për jetën e tij apo të tjerëve. Në redaksin ton ka mbritur një denoncim nga një qytetar i cili ngre shqetësimin për sjelljen e përsëritur të riut, i apasionuar pas makinave dhe adrenalinës. Në një video të siguruar nga ana jon, ai shfaqet duke drejtuar një automjet tip BMW me pjesën e sipërme të trupit jashtë dritares së makinës, ndërsa në dorë mban edhe një cigare. Përveç se ka gjysmën e trupit jashtë, i riu kryen edhe manovra të rrezikshme si xhirim të gomave në mes të rrugës, duke u kthyer në një kërcënim selos për sigurinë rrugore. Këto pamje, në vend që të mbahen larg syve të publikut, shpërndahen më pas në rrjetet sociale, ku duket se i riu nuk trembet fare nga frika se policia mund të shikojë. Qytetari që ka denoncuar rastin shprehet, në qytetin e Bulqizës çdo ditë e njëjta gjë me këto, kryen manovra të rrezikshme dhe i shpërndan në rrjetet sociale. Redaksia jon publikon këtë rast me qëllim ndërgjegjësimin e drejtuesve të mjeteve, për rëndësinë e respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor. Sjellje të tilla nuk janë vetëm shfaqje momentale, por rrezikojnë jetën e drejtuesve dhe të qytetarëve të tjerë. Apelojmë për kujdes, maturi dhe ndërgjegje në rrugë për të shmangur pasoja tragjike.